rikthehemi në vend dhe rikthehemi me politikën për të bërë një analizë, pse jo për të kuptuar edhe çfarë po ndodh në kampin demokrat, ndërkohë që të gjithë syt i kanë aty. Unë do të bisedoj sot sepse i ftuar im është Ervin Saljani, me to do të kem mundësi pse jo të marr ndonjë përgjigje, sepse kampi demokrat, zoti Saljani, i cili ka qenë kandidat i Partisë Demokratike në qarkun e përgjigjet, jo në ende jo. Në fakt po ti referohen deklaratës vetme deri tani të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, akoma nuk është e qartë nëse Partia Demokratike do t'i njohë këto zgjedhje apo jo. Kjo është një pyetje edhe për ju. Sepse jemi ende në procesin e papërfunduar të zgjedhjeve, është procesi ankimimit të gjithë asaj që ka ndodhur në datën 25 prill dhe pasaj do të kemi përgjigje pasi të diskutojmë, të pyesim dhe të kalojmë në gjitha filtrat e andarësisë edhe në nivellet më të larta të vendimarrjes. Pra kjo nuk është një përgjigje që kalon nga një përfaqësues politik, qoftë deputet, qoftë edhe kryetari i partisë, apo nga dikush tjetër, apo nga qendrimet që gjithë secili ka mendimin e vet. Ajo që është e sigurt në këtë logjikë është një farë zgjedhore dhe një palzgjedhje, të cilat nuk ishin të lira dhe të ndeshme dhe nuk ishin brenda standarde. Nëse Partia Demokratike nuk merr kohë për të verifikuar e për të diskutuar dhe për të dalë publikisht me një qëndrim si ai zotit Basha që këto ishin vjedhje të manipuluara, të parablera. Atëherë, përse po merr kohë për të deklaruar nëse do t'i njohë apo jo këto zgjedhje? Sepse ka halka procedurale, të cilat janë papërfunduara dhe që ne presim që të zgjidhen, siç është ankimimi për çdo qendër votimi, ankimimi në zona ku për pak vota ndahen mandatet dhe ndarja e mandateve është më shumë pak kter, pra nëse ikin 4 mandate nga një parti të koalicionit tjetër, shkohet pothuajse në barazim. Dhe nga ana tjetër, votat, numri votave të pavlefshme, është shumë i madh se sa numri i votave që bëjnë diferencën mes koalicioneve, çka do të përbëni shkak për pavlefshmërinë e zgjedhjeve në çdo situatë tjetër. Domethënë, sot në këtë situatë që jemi, Partia Demokratike ka shpresë që ta kthejë rezultatin me 4 mandate, me sa kuptova nga ajo që ju sapo that, dhe sigurisht të gjejë edhe vota që mund të përkthehen mandate nga votat e pavlefshme. Unë thashë që ne do të shohim që të gjithë hallkat procedurale për të shkuar procesit deri në fund nga pikpamja procedurale dhe përderisa jemi në këtë fazë ne nuk mund të kalojmë shkallët dhe të hidhemi në 1000 hapa të tjerë se këtu do jemi dhe nuk zgjidhet brenda jo paraprakisht pretendimet tuaja janë se ju është vjedhur një mandat ku po themi ti marrim qark pas qarku me ato informacione që keni nga raportimet që keni nga drejtuesit e qarqeve. Me aq sa di dhe me aq sa shofë dhe me aq sa din gjithë qytetarët shqiptar në çdo qark ne kemi vjedhje dhe blerje masive të votës. Dhe për këtë ka prova, për këtë ka denoncime, kemi bërë kallëzime në SPAK pafundësisht, kemi bërë denoncime në policinë e shtetit pafundësisht. Po ju mund të bëni pafundësisht kallëzime, po nuk do të thotë që, domethënë, çdo kush që do të ishte në këtë pozicion do të bënte kallëzime edhe për të kriju opinion. Nuk ka funksionuar struktura shtetërore dhe shembulli tipik që erozon të gjithën që është, po themi, ta quaj me një term që është viktima, që mund të duket nëse themi është shtrirë aty në tokë edhe që është ajo që ka e ka parë çdo qytetar, është drejtori i përgjithshëm i policisë dhe prokurori i Elbasanit, i cili than para datës 25 që nuk kishte në makinën e personit në Elbasan, nuk kishte karta dhe asnjë material tjetër zgjedhor. Ndërkohë që po një i prokuror pas zgjedhjeve të 25 prillit doli dhe tha që u gjetën këto materiale, këto para, këto karta identiteti, që tregon jo vetëm një mos funksionim të shtetit për luftuar krimet zgjedhore, por një bashkëpunim të hapur të gjithë instancave shtetërore për të bërë të mundur tjetërsimin e vullnetit të votuesve. Megjithatë, më the pak përpara më përmendë 4 mandate. Nga të gjitha analizat që janë bërë ditët kur është kuptuar pak a shumë qartësisht se si po shkon rezultati i këtyre zgjedhjeve në varësi edhe të numërimit, të gjithë kanë arritur në konkluzion që nëse Partia Demokratike do të kishte dalë bashkë me Lëvizjen Socialiste për Integrim, të paktën në 4 qarqe të vogla, që bëhet fjalë për Gjirokastrën, mos gaboj për Beratin, Durrësin edhe Vlorën, sot ju do të kishit si koalicion 4 mandate më shumë. A do të mbaj përgjegjësi opozita në tërësi kundrejt votuesve të saj për këto 4 mandate të humbura vetëm për shkak të një vendimarrje që sigurisht i përket PD-s dhe LSI-s? Elementi që shkatroi, po themi, procesin edhe që i dha një avantazh në mënyrë artificiale Partisë Socialiste në këto zgjedhje ka qenë prishja e konsensusit dhe ndryshimi i kodit zgjedhor në mënyrë të njashme, që nga ana jonë u çuan Komisionin e Venecisë, që u bë çdo përpjekje për të bërë të mundur mos shkatrimin. Po ju hyt në zgjedhje. Hyt në zgjedhje me këto rregulla loje. Dhe nga ana tjetër kemi arritur se çështja që çka ka ndodhur se duhet të din
shqetësimi kryesor i qytetarëve shqiptar është vullneti, është se si vullneti tyre i shprehur të jetë sa më përfaqësues. Dhe sot me këtë sistem kemi një parti siç është Lëvizja Socialiste për Integrim, që ka 100 mijë vota dhe ka 4 mandate, një parti si e ka kjo, Partia e Tom Doshit, e cila ka 30.000 vota dhe ka 3 mandate. Pra që jemi tërësisht në deformimin e vullnetit të tjetër. Megjithatë, tani po vi tek përgjigje pyetjes. Pra, të lutem, se nuk dua domethënë të më shpëtosh edhe mos më japësh. Unë do përgjigjem, por duke i u thënë qytetarëve për të gjithë ata që nuk e ndjekin politikën si ne, se çfarë ka ndodhur. Pasi ndodhi ndryshimi i kodit zgjedhor, ne kemi bërë një kalkulim, një postyje sondazhe të ndryshme dhe është menduar që maksimalizimi i votës vjen duke qenë në dy lista për shkak se Lëvizja Socialiste për Integrim është një parti që vjen nga e majta, ndërkohë që Partia Demokratike ka një votus tradicional i cili po thuaj se ka të vështirë të pranoj, siç besoj dhe këtë po e them me gjysëm zëri se do bëhet lajm, siç besoj u duk tek pjesa tjetër e partive që u futën në lista. Nëse partitë që kemi në koalicion do të ishin më vete, por ta kuptuar që nuk është e njëjta gjë. Partitë që janë koalicion me ne, që janë brenda listës Partisë Demokratike, kanë marrë shumë pak vota. Nëse do të ishin më vete, unë jam i bindur që do të kishin marrë më shumë. Kështu që kjo është një logjikë e cila nuk prisnit, ju thua themi thjesht edhe atyre që po na ndjekni. Ju prisnit që Partia Lëvizja Socialiste për Integrim do të merrte vota të majta. A kuptuat nga rezultati që ky ishte një perceptim apo një llogari e gabuar që bëhet duke dalë të ndarë në këto zgjedhje mbase për këtë arsye? Të gjithë qytetarët kanë qenë të trysnuar, të dhunuar në represion. Por ata që kanë qenë edhe më shumë ka qenë Partia Lëvizja Socialiste për Integrim, siç kanë qenë edhe demokratët. E kuptuat këtë mbas ditës së votimit? Po them këtë, po them tjetër. A e dinit përpara? A e parashikuat përpara? Lëvizja Socialiste për Integrim është një parti e cila në shumë qarqe e ka humbur mandatin për pak vota, ndërkohë që represioni, dhuna, goditja ndaj asaj partie ka qenë shumë e madhe. Tani unë jam duke ju thënë prapë të njëjtën gjë se duket ose nuk e kuptua ose kaloj. Jo, nëse do ju e thoni nëse partitë, nëse Lëvizja Socialiste për Integrim në qendrimin tim, në një formë që nuk përbohet një fjali e qartë. Atë, ju them qartë, në mendimin tim, nëse Lëvizja Socialiste për Integrim do të kishte qenë në të njëjtin koalicion, në të njëjtën listë, se në të njëjtin koalicion ishim me Partinë Demokratike, nuk do të kishte marrë të njëjtin numër votash. Të paktën për qarqet e vogla. Do përjashto qarkun e Gjirokastrës, në zonat e tjera do të kishte një qendrim ndryshe. Fusim edhe pak Beratin edhe Durrësin këtu? Jo. Në të njëjtën logjik? Jo, nuk besoj. Po mirë, pra, gjithsesi, edhe për Gjirokastrën. Megjithatë, me që ju mendoni që Gjirokastra, domethënë do të kishte dalë sipas këtyre analizave që po ju them, edhe për Gjirokastrën, a do t'ju thoni demokratëve, na falni se gabuam, nuk i bëm llogaritë mirë se si do të dilnim në këtë zgjedhje për Gjirokastrën. Një vot më shumë, një mandat më shumë do të bënte. Jemi të detyruar që t'i themi demokratëve na falni për shumë edhe shumë arsye, për fshirë dhe këto, ja do them, por të gjitha do të vinë në momentin që mbyllet procesi zgjedhor. Pra ne ndërkohë që jemi në luftë, ne nuk mund të trajqim shtabin edhe të mbyllemi në zyra dhe të diskutojmë se e tha edhe Zoti Basha këtë në momentin që doli për para medjave për herë të parë dhe të fundit për pas këtyre zgjedhjeve. Lufta tani fillon. Çfarë lufte fillon tani? Unë po them që lufta dhe betejë zgjedhore. Lufta që është e vazhdueshme dhe është e pandalshme është lufta dhe përpjekja për demokraci, për zgjedhje të lira dhe të ndeshme dhe për të dhënë qytetarëve shqiptar qeverinë që meriton. Sepse momenti ka qenë numërimi i votave, me sa kuptoj unë se nuk e kam ndjekur, kam qenë në numërim. Nëse e ka thënë në këtë formë, e ka thënë për shkak se ka qenë numërimi i votave dhe lufta fillon edhe në mbrojtjen e çdo vote që ka hedhur qytetari shqiptar. Pra në këtë kontekst është. Të kuptoj. Megjithatë, duhet të bëj edhe një pyetje tjetër. Lëvizja Socialiste për Integrim ka dalë në komunikim për mediat, ka qenë vetë kryetarja Monika Kryemadhi, e cila në një farë mënyre ka bërë deklarimin që po themi e ka njohur këtë proces zgjedhor pavarësisht se ka ngritur akuzat e veta, i ka kërkuar falje presidentit të Republikës për disa lëvizje politike në të cilat sigurisht ka qenë bashkë me Partinë Demokratike dhe këtu e kanë fjalën për lënien e mandateve të deputetëve pak vite më parë. A do dalë dhe Partia Demokratike të bëjë një mea culpa për atë vendim politik? S'pari nuk ka njohur të rezultatet nga Lëvizja Socialiste për Integrim, se ka kontestim. Nuk po them njohje të rezultatit, po them një pranim të procesit zgjedhor. Pranimi i procesit me gjithë akuzat. Po unë dhe sa e dëgjova unë, sepse gjithë secila prej partive politike ka përfaqësuesit e vet, mu duk një ironi apo përdorimi i metafore ku uronte oligarkët dhe bandat. Pra kjo nuk është pranimi i rezultatit, kjo është një lloj ironie për treguar që zgjedhjet ishin në këtë derëxhe. Nga ana tjetër, unë nuk mund dal në asnjë konkluzion pa pyetur dhe pa kuptuar njerëz se të gjithë elementët se çfarë
ka ndodhur që është arritur një rezultat i cili është më pak se sa i pritshëm. Bini dakord me aleatin tuaj në atë deklaratë që ishte gabim që la mandatet? Në zonat që kam mbuluar, unë kam fituar për ballë Partisë Socialiste. Por, kjo nuk do të thotë asgjë në raport me atë që kemi në mundësi dhe pritshmëritë për të arritur shumë më shumë. Për djegjen e mandateve, për të gjitha lëvizjet politike që ka bërë Partia Demokratike dhe opozita në tërësi, nuk janë deklarata të cilat bën të nxituara, sidomos në momente tensioni dhe të nxehta siç janë, po themi, situatat pothuajse vazhdim të zgjedhjeve apo poszgjedhore, bën me një analizë të qartë, bën me një diskutim të qartë me të gjithë pjesën e anëtarësisë së Partisë Demokratike, e cila ka kërkuar atëherë masivisht lënien e mandateve. Dhe lënia e mandateve nuk ishte një vendimarrje e lehtë, nuk ishte një vendimarrje që dëshironim, ishte një vendimarrje detyruar për të vendosur faktorin ndërkombëtar përpara një, po themi, alarmi të madh që këtu nuk funksionon demokracia dhe për të ngritur shqetësimin në opinionin publik që demokracia funksionale dhe shteti së drejtës, po pa diskutim se menjëherë pas lënies edhe me këtë kosto të këtij rezultati, pas lënies së mandateve u vendosën kushtet e Bundestagut për qeverinë shqiptare, u kthye vëmendja e faktorit ndërkombëtar në Shqipëri, u ul një tryezë për të vendosur disa garanci shtesë në kodin zgjedhor dhe element të tjera. Por nuk besoj që ka njerëj që do të marrë armët, se po që se do në vendosti të para kësaj situate që a do përpiqemi të zgjidhim me rrugë politike, apo të marrim edhe në disa banda si që ka marrë ai, një situatë tuaj është e qartë. Personat të cilët nuk kanë identitet politik, nuk kanë reputacion, apo një jenë në përzonat e veta, një jenë vetëm për të fort, apo për shpërndarje parash, sot i ketë deputet. Me gjitha të, po të marrë kampin demokratet dhe bëjmë një analisë si ka shkuar vota emër për emër, drejtuesit e qarqeve, nuk është se kanë marrë aqë shumë vota sa, po themi, krahas edhe emrave të tjerë brënda Partisë Demokratike, të cilët nuk ishin peshën e drejtuesve të qarqeve. Çfarë ka penguar ata të marrin këto vota? Tani, ne kemi funksionuar si një ekip, dhe gjithë se cili prej kandidatëve të Partisë Demokratike matet me votën politike që ka marrë për Partinë Demokratike në zonat që ka mbuluar. Pa diskutim që pëlqyeshmëritë e qytetarëve pasaj janë diçka tjetër, ashtu siç dhe përqendrimi disave në votë personale mund të ketë qenë më i madh, por kjo është edhe një lloj, kjo nuk mund të shmanget që është edhe një lloj tregusi, por përgjegjësia politike është për zonat që ka mbuluar gjithë secili për kandidatëve të Partisë Demokratike. Dhe është një sistem që aplikohej për herë të parë, pa diskutim që ishte shumë i vështirë për shkak se ishte një flet bingoje para qytetarëve dhe jo një flet me emra që mund të zgjidhnin lirshëm, por kjo nuk përbën asnjë shqetësim. Kjo është një situatë ku ekipi Partisë Demokratike ka arritur rezultate si pa zonave, diku më mirë, diku shumë më mirë, diku tjetër jo në rezultatet e pritshme, që do t'i takoj një analize për dalë në konkluzionet përfundimtare. Nuk kuptoj diçka, po themi në perceptimin që ka pasur Partia Demokratike në proces të këtyre zgjedhjeve, përfshi dhe ditët e fushatës elektorale, përfshi dhe ditën e votimit, dolën nga selia e Partisë Demokratike dhe thanë shpallën fitoren, kemi fituar. Do të thënë, çfarë nuk kishit kuptuar ju, nëse realisht e keni ndjekur procesin hap pas hapi dhe keni kuptuar që ju kanë vjedhur diku, ju kanë manipuluar luar diku tjetër. Do me thënë, fakti që ju dollet edhe shpallët fitoren, ditën sa po umbyllë procesin numërimit, do të thotë që gjithë manipulimi ju pas ka ndodhur në procesin e numërimit. Ndërkohë në për studio televizive, ju thoni krejtësisht të kundërtën. Ju thoni që është bërë një masakër elektorale me blerjen e votave, sidomos gjatë fushatës elektorale. Shiko, ka një retorik politike, ka dhe fakte. Ajo ishte retorik politike. Faktet janë denoncimet që ne kemi bërë në strukturat e SPAKU, të prokurorive të rreve, apo të policisë shtetit. E besonit vërtet që kishit fituar atë ditë? E besonit? Ja, po jo them, pa diskutim që ne mendonim dhe mendoj prapë që fushada e mire bërë nga ana e Partisë Demokratike, ekipi më i mirë i Partisë Demokratike do të kalonte me numër votash edhe vjedhjet dhe intimidimin dhe kërcënimin që u bë nga ana e Partisë Socialiste. Pra, masiviteti pasaj i blerjes dhe i shitjes së votës për shkak të mjerimit qytetarëve, i kërcënimit me anë të policisë dhe të prokurorisë, i përdorimit të gjitha sedeve dhe burimeve shtetërore, siç e tha sot përfaqësuesja e Odirit, kanë bërë dhe kanë pasur një ndikim aq të madh sa e kanë tejkaluar gjithçka tjetër. Dhe ne nuk mund të flasim ditën e zgjedhjeve, ne kemi menduar që do ta tejkalojmë këtë situatë. Por ka qenë aq masive, ka qenë aq e madhe, ka qenë aq e përhapur, sa jemi në situatë sot, se ne, për të thënë që të kuptojnë qytetarët, se i diskutimi publik po bëhet kështu që, shiko, ju kanë plagosur, thoni ju,
Po ju nuk keni marrë masat mirë që mos mbrohet jo, mirë, po ai vrasi apo ai kriminali. Nuk po dal në asnjë konkluzion, jo të lutem mos e shtëmbro bisedën. Nuk po dal në asnjë konkluzion, po bëj pyetje për të kuptuar. Jo dakord, po për çastin tuaj në momentet caktuara, ju të dielën kur u mbyll procesi i votimit, besonit që kishit fituar. Pa diskutim. Pavarësisht manipulimeve që kishit parë në terren. Edhe sot unë mendoj që keni fituar. Votat e Partisë Demokratike dhe qytetarët shqiptar janë masivisht më shumë për ndryshim se sa kanë votuar për Partinë Socialiste. Dhe për këtë jam i bindur edhe sot e kësaj dite. Prandaj besoni që kishit fituar dhe pastaj kuptua se ju kanë bler. Edhe sot besoj prapë të njëjtën gjë, që ne jemi shumicë në këtë vend, që shumica e qytetarëve duan dhe donin ndryshim, por që vjedhja, intimidimi, deformimi i vullnetit zgjedhjeve ka bërë që Partia Socialiste dhe po ju them edhe një shifër tjetër për ta ripërsëritur. Janë 80.000 vota të pavlefshme. Janë më shumë se sa është diferenca mes koalicioneve në zgjedhje. Që në çdo situatë tjetër do të bëni shkak për pavlefshmërinë e zgjedhjeve dhe janë bërë edhe fleta votimit është bërë në kundërshtim të plot të qendrimit të Partisë Demokratike. Fakti që ju e artikuloni pavlefshmërinë e zgjedhjeve është një opsion që ju do ta kërkoni nesër mbas kësaj analizës. Pa diskutim, prandaj do të kërkoni pavlefshmërinë e zgjedhjeve. Jemi ende në procesin e marrjes kamerave të vendeve të numërimit. Do të thënë ju mund kërkoni pavlefshmëri të zgjedhjeve me çfarë motivi? Për votat e pa, për numrin e madh të votave të pavlefshme. Nëse ka manipulim, për faktet që do të gjeni në kuti apo nga kamera, për faktet që do të gjejmë në kuti, për faktet që do të gjenden nga kamerat për prishjen e fletëve të votimit, për shkak të diferencës më të vogël që është mes partive politike dhe fletëve të pavlefshme, janë që të gjitha shkaqe që mund bëjnë pavlefshmëritë zgjedhjeve dhe ripërsëritjet e zgjedhjeve në zona caktuara. Kështu që prandaj po them që ne nuk mund të dalim në konkluzione pa përfunduar procesi. Unë kuptoj edhe pa diskutim që është e normalshme gjithë interesi publik për këtë çështje, por ne do të presim hapat deri në fund dhe pastaj do të marrim një vendimarrje, jo duke thënë dikush, jo një vendimarrje arbitrare, por duke kaluar në të gjitha sidat që ka Partia Demokratike, sida kryesore e cilave është andarësia e Partisë Demokratike. E di që do të bëj një pyetje e cila do të duket mbase në të njëjtin kontekst të pyetjeve që të kam bërë deri tani, po do doja të më jepni një përgjigje pak më të qartë. Do të shkonin në parlament, do të uleni në parlament, do t'i merrni mandatet edhe të ushtroni funksionin? Ne jemi të mandatuar nga qytetarët shqiptar dhe nga demokratët për të qenë përfaqësues tyre. Ne do të jemi përfaqësuesit më të mirë të tyre. Që do të thotë ju do ta njihni këtë proces zgjedhor. Kudo që ata mendojnë. Pra ne do të jemi përfaqësues të tyre, siç kemi qenë edhe kudo që ata mendojnë. Ata mendojnë që ju do t'i përfaqësoni në parlament se ju kanë votuar për zgjedhje parlamentare. Ne do të shkojmë tek ata, do të diskutojmë me ata dhe do të marrim vendimet në kohën e dur. Nuk mund të jepet një mendim edhe një qendrim sot, sepse që këto nuk janë zgjedhje të rregullta, që këto nuk janë zgjedhje demokratike, që kjo është një farë zgjedhore, për këtë bie dakord i madh dhe i vogël. Mënyra se si ne do të bëjmë të mundur që deformimi i vullnetit të zgjedhjeve të vi aty ku duhet dhe të ketë një shprehje të qartë të vullnetit, do të jepet dhe do të thuhet në momentin që ne do të kemi një vendimarrje. Do të thonë të shkonim në parlament. Do të thonë nuk kemi një vendimarrje, do të shkojmë apo nuk do të shkojmë. Ne kemi vetëm një vendimarrje që do të jemi përfaqësuesit më të mirë të qytetarëve shqiptar, sido që ata ta mendojnë. Nëse zgjedhjet janë të vjedhura, i bie që legitimiteti së paku është i cunguar. Tani, ka disa motive pse ju në një farë mënyrë të paktën në retorikën politike po i delegjitimoni këto zgjedhje, sepse ende nuk keni marrë një vendim. Në fillim keni thënë edhe gjatë kohës përpara se të niste procesi zgjedhjeve dhe fushata elektorale që sistemi do të na penalizojë. Edhe sot po e ripërmendni përsëri sistemin, pavarësisht se me këtë sistem ju pranuat të futeshit në zgjedhje. Më pas thoshit që ne do t'i fitojmë këto zgjedhje, pavarësisht se bëni denoncime për manipulime apo tentativa për deformim të votës edhe gjatë procesit elektoral. Dorët edhe thatë, i fituam këto zgjedhje, tani po thoni na i kanë vjedhur. Ku e keni shpresën? Do me thënë, cila do tjetë kauza në bastë të cilës ju do të vlerësoni dhe vendimarjen për t'i njohur apo jo dhe për të vlerësuar këtë proces? Atë që tha sot... Do të ripërmëndi për sëri sistemin zgjedhor për sa ko e pranuat? Pa diskutim, të gjitha. Të gjitha. Sepse ne jemi këtu për fejsus të një partia politike dhe partit unë dhe partia politike, partia demokratike, si çdo parti tjetër është dhe ekziston si e tjetë
sjell për të mbrojtur interesat e qytetarëve dhe interesin publik. Dhe nuk ka interes më të madh se sa të arrihet në zgjedhjet e lira dhe të ndeshme. Sistemi zgjedhor është një sistem i cili është katastrofik për të shprehur vullnetin qytetar dhe është i dëmshëm. Përdorimi i administratës publike, siç e tha sot përfaqësuesja e OSB Odirit, ka qenë në nivele alarmante dhe të tmerrshme, dhënia e lejeve të legalizimit, dhënia e parave për tërmetin, përdorimi i logove partijake në çdo inaugurim. Jam shumë dakord me ju, po. Në të gjitha proceset zgjedhore që ka zhvilluar Shqipëria në këto 30 vjet, gjithmonë këto kanë qenë në listë problematike duke u rregulluar me shumë hapa të ngadalë pak nga pak në këtë proces. Demokratike ashtu si dhe ne që po ne kemi pasur parlament pa opozitë. Që të jemi demokraci, i ndryshojnë dhe kanë zgjedhur sistemin demokratik që nga vitin vit të vinë në përmirësim dhe jo në përkeqësim. Dhe që ju mendoni që ka përkeqësim në krahasim me proceset e tjera? Pa diskutim, është procesi mi keq i mundshëm. Nëse herën e parë kishim dosjen e Dibrës, këtë do ketë dosjen e, po them, të Kavajës, të Tiranës, të Shkodrës e tjerë. E njëjta metodë, pra nëse kishim atje histori që flitej atë çam në Dibër, tani kemi një situatë tjetër ku të dalin në Tiranë apo të del një socialdemokrat Tiranë apo një tjetër në Rrogozhin apo një tjetër në Shkodër. Pra janë që të gjitha fenomene që kanë bërë me përdorimin e bandave kriminale. Të kuptova. Demokratët e thjeshtë, të cilët kanë shumë kohë që presin që Partia Demokratike të vinë në pushtet. A do t'ju besojnë kësaj radhe që është pikërisht kjo, manipulimi dhe shtërëmbërimi i votës arsyeja pse nuk erdhëm në pushtet dhe jo pa aftësia e kupolës drejtuese të Partisë Demokratike? Ne do të bëjmë një analizë për të nxjerrë të gjitha përgjegjësitë në momentin që do të kemi rezultat. Nëse elektorati do të kërkojë ashtu siç ka filluar të artikulohet edhe nga brenda të Partisë Demokratike, do rreqen e leadershipit të partisë. Ju do ta dëgjoni, do ta pranoni? Unë di vetëm një gjë, që sido që të jetë, ne në korrik do të jemi në zgjedhje. Dhe jo vetëm që do të pranojmë ato, se qendrime ka 700.600 në korrik do t'jeni në zgjedhje në korrik Partia Demokratike ka zgjedhje për kryetarin e saj. Maksimumi mund t'i ketë dhënë përpara dhe që të gjitha mendimet, që të gjitha qëndrimet, që të gjitha pakënaqësitë, besimin apo mosbesimin, do ta shprehin nëpërmjet votës te kandidatët të cilët do të shpallin edhe mendimet, besoj që i kanë të ndryshme. Ajo që unë presot si një prej demokratëve që kam luftuar më shumë, edhe kam sakrifikuar bashkë me demokratët dhe kam qenë në çdo betejë, edhe kur kam lënë funksionin, jam dorëhequr si sekretari i grupit parlamentar kur kam menduar që një pjesë e këtyre që dalin sot edhe flasin nuk duhet të jenë ato funksione për shkak se nuk punojnë për Partinë Demokratike. Më thuaj disa emra, një pjesë e këtyre për këtë fjalën. Këta që kanë dalë, kandidati po ta them, kandidati që ka dalë për të dyta, Arben Ristani, dorëhequn për të dyta. Bujar Nishani, po, i cili është numri 2 i Partisë Demokratike dhe i cili përgjegjësinë më të madhe, nëse e orientojnë demokratët, duhet ta orientojnë tek ata, sepse janë kryesia. Unë nuk kam funksion në kryesi. Ai është numri 2 i Partisë Demokratike, është kryetari i Këshillit Kombëtar dhe për moral politik, të paktën për sy e faqe, sepse personalisht e kam dhënë dorëheqjen kur kam pasur qendrime kundër. Po mirë, me këtë logjikë jam shumë dakord. Të flasin ndryshe. Jam shumë dakord. Pastaj ku është parë ndonjëherë që pa u mbyllur procesi elektoral përveç të zhvendoset vëmendja nga vjedhja e zgjedhjeve, të dalin njerëz që nuk kanë bërë një ditë fushat dhe kërkojnë që t'ikim ne që jemi në betejë. Jam shumë dakord, po me këtë logjikën që të gjitha japin dorëheqjen në bazë të peshës të përgjegjësisë që kanë në bazë të hierarkisë partisë. A duhet jetë Lulzim Basha ai që duhet ta japi i pari dorëheqjen për rezultatin? Jam duke thënë për njerëz që kërkojnë përgjegjësi. Do të thënë ata ta japin dorëheqjen. Jo, më dëgjoni dhe ta ripërsërisë edhe një herë. Nëse kërkohet që t'i japi dorëheqjen dikush, duhet që ti që kërkon së paku të japësh modelin ndryshe. Pra, unë po e bëj vetë. Zakonisht modelet vinë nga kreu. Zakonisht modelet vinë nga kreu dhe i imponohen në një farë mënyrë hierarkisë. Kur ka qëndrime të ndryshme, dhe kur ti mendon dhe tenton që ti implementosh një qëndrim ndryshe, duhet ta nisësh nga vetja. Ju mendoni që kryetari Basha duhet ta drejtojë Partinë Demokratike dhe nuk po të them nëse duhet t'japi dorëheqjen tani apo nëse duhet të shkojë në zgjedhjet që keni parashikuar në korrik. A duhet jetë më ai drejtues i Partisë Demokratike? Unë do të respektoj vendimin që do të marrë ndarësia e Partisë Demokratike kur të ketë të drejtën për të votuar. Unë si deputet dhe si përfaqësues politik i Partisë Demokratike nuk e keni mendimin të qartë që jo. Jo, kam tjetër gjë. Jo vetëm që nuk e kam të qartë që jo, por nuk është askush, asnjë përfaqësues, çfarë do të lloj niveli, i çfarë do të lloj pozicioni politik, ti imponohet apo do të shprehet paraprakisht se çfarë mendojnë demokratët. Demokratët do të shprehen në datë kur tjetë, po para datës 22 korrik, për kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, mbas në platformave të kandidatëve, se cili mund dalit kandidoj, se cili do të japi qëndrimin e vet dhe besimin që do të marrë kryetari i ri i Partisë Demokratike, kushdo qoftë, do të jetë
ai që do të ketë shumicën e qëndrimeve, të opinioneve, të besimit më shumë se 120.000 demokratëve në gjithë Shqipërinë. Ju do të kandidoni? Jo. Apo është herët akoma? Jo. Jo, pra, nuk është ambicia juaj për moment. Nuk kam këtë ambicie, ambicia ime është të shërbej sa më shumë atyre që më kanë votuar, qytetarëve dhe demokratëve për të pasur një performancë sa më të mirë, edhe në publik, por edhe në terren. Të falenderoj për bisedën. Isha me Ervin Salianin edhe kam përfunduar këtu bisedën e programuar për mbrëmjen e sotme në Radar.